Të nderuar teleshikues, ne sot do të flasim për gjendje të plogështisë njeriut, që cila na takon shpeshherë, dhe kjo vjen si pasoj e një pune të vazhdueshme dhe të rëndë, një situash qëndrimi për disa ditë jo me gjumin e plot, apo për shkaqe të smundjeve të ndryshme, dhe ne duam që të rikuperohemi sa më shpejt dhe sa më mirë, dhe në këtë drejtim padyshim që çajrat kanë një efekt shumë pozitiv. Është njohur fakti që kur ne jemi të lodhur, të i lodhur, kjo shfaqet edhe me një farë dehidratimi të trupit njeriut, ose si thua këto ndikojnë, janë shkak dhe pasoj, herë njëra, herë tjetra, ndikojnë në këtë mënyrë që neve të kemi një situatë jo pozitive, dhe çaji ndikon, i cili do qoftë ai, ndikon në një hidratim të mirë, pra në qoftë se neve nuk na shijon apo nuk duam që të pim ujë, nuk na ka qefi që të pim ujë në këto momente, një çaj është më ndryshe, dhe sidomos kur të çaj e kemi të mbëlsuar edhe me një lugë mjalti, gjithmonë të përgatitë të hedhur pasi çaji ka ardhur në temperaturë normale për të pirë, jo direkt sepse mjalti pastaj do t'i humbë vlerat e veta. Pra në këtë kuptim, pavarësisht se cilat janë shkaqet e një gjendje të vështërsuar të trupit tonë, në gjendje si të fjetur dhe nuk po aktivizohemi, është shumë mirë që ne këtë ta kapërcejmë duke përdorur krahas gjërave tjera dhe çajrat. Pra një ushqim i balancuar, një dietë me fruta perime të shtuara janë shumë mirë, por çajrat kanë një efekt edhe më pozitiv. Dhe në këtë rast mund të përmendim disa prej tyre, duke filluar nga çaji i malit, qoftë sideridis apo rigoni, janë shumë të mira në këtë drejtim dhe për të ndihmuar akoma më shumë në nëzimin e njeriut, duhet të presim disa fetat holla me gjingjer dhe një fet limon. Duke i përzirë gjitha këtë bashk dhe një lugë mjalt, lugë gjelle natyrisht, do të ndihmoj që çajit të na bëj efekt edhe më pozitiv. Edhe një kombinim i çajit të malit me disa fleta, disa gjethe të lules blinit, dhe natyrisht duke shtuar edhe limonin ose gjingjrën apo edhe të dyja bashk, kanë një efekt mjaft pozitiv. Por ndër çajrat e tjerë përsëri me efekt pozitiv janë edhe mentja dhe dafina, gjethja dafinës, të cilat ndikojnë shumë pozitivisht. Dhe siç kemi thënë, mentja, borziloku, por edhe dafina, natyrisht pa përjashtuar edhe çajra të tjerë, na bëjnë efekte pozitive në një zim, si thuash, nga një gjendje plogështie e trupit, qoftë në rastet kur këto i përdorim për të pirë, qoftë në rastet kur i përdorim si avull. Dhe sidomos kur kemi një gjendje plogështie në prag të zënjes gripit, këto avuj ndikojnë shumë pozitivisht sepse na hapin më mirë këto rrugë të frymëmarrjes dhe na ndihmojnë që në mos ta kapërcejmë apo të mos na zër gripi, së paku ta kalojmë atë sa më lehtë. Dhe natyrisht që neve duhet që në këtë drejtim të përdorim një kombinim të çajrëve, po themi kemi pirë në paradite një çaj rigoni apo çaj me sideridis, kemi pirë më vonë një çaj mente të kombinuar edhe me lulën e blinit, duhet që pastaj në darkë të përdorim një çaj me gjethet e ullirit, të cilat do të na ndihmojnë në një stabilizim sa më të mirë tensionit dhe një ullje sadopak të diabetit për ato njerëz që vuajnë. Dhe kështu bën të mundur që trupi njeriu të rifitoj aftësitë e tij dhe të rigjallërohet. Në këtë mënyrë ne mund themi që nuk ka një kufizim të çajrave të cilat na bajnë mirë për një rigjenerim trupit, por çajrat kryesore ne i thamë, dhe në këtë shtesë ne mund të kemi edhe një kombinim të mëtejshëm të tyre. Për shembull, është shumë mirë që në çajin e rigonit apo në çajin e mentes të shtojmë krahas limonit, si tham, mjaltit dhe gjingjrës, mund të shtojmë edhe çajrat e tjera, në këtë rast një deg finoku, pasi është përgatitur çaji, do të ndikonte shumë për mirë, jo thjesht në shtimin e aromave, por edhe në një përmirësim të gjendjes së trupit si pasojë e shtimit kësaj. Pra, kombinimet e tyre janë më mirë se sa një çaj i vetëm. Kështu që ne mund të themi që në përgjithësi gjendja e plogës mund vi nga shkaqet ndryshme, por ne nuk duhet bijem prej e kësaj gjendje plogës, por të ndihmojmë veten që të zgjohemi nga kjo gjendje. Dhe në këtë rast,
krahas ushqimeve si të shëndetshme, si gjithmonë kemi thënë, suprat pa kripë dhe në dietën tonë të shtuara sallatra dhe frutat, ndihmon edhe përdorimi me kujdes dhe në mënyrën e duhur të çajrave. Ku kryesisht janë çajrat, gjithmonë rekomandojmë çajrat e vendit dhe çaji i malit dhe mentja janë dy nga më kryesoret, por këtu mund shtohet edhe lulja blinit, edhe dafina, të prera disa feta të gjingjërës, të shtuar një fet limon, të shtuar edhe një lug mjalti në këtë çaj. Gjithmonë këto do të ndikojnë pozitivisht dhe siç kemi thënë, mos harojmë asnjëherë që kur i kemi këtë gjendje plogështie, është mirë që të shkojmë 3 deri në 4 çajra në ditë, dhe jo të njëjtin çaj, por të kombinuara.